Po realisht këtë vetë kemë bëjmë me një vetë specifik klimatik, do më thanë kemë bëjmë me një vetë që përdalim nga vitet tjera, janari dhe shkurti nuk u karakterizuan me reshje bore, dhe tani faktikisht jena ka dekada e fundit, përkatësisht fundi i muajt mars, dhe unë konsideroj që në dimra të tillë, kur ka temperaturat e larta janari dhe shkurti, rëndom prilli mund të jetë i rrezikshëm. Lidhur me rreshjet e mbrëmshme të dëborës që ran në rrafshin e Kosovës dhe në rrafshin e Dugazinit, mendoj se nuk lën pasoja për faktin se temperatura nuk ishte ekstreme e ulët, domethënë në minus, mirë po krejt kjo mund të manifestohet më vonë në prill nëse na paraqiten temperaturat e ulta. Për këtë arsye me rreshjet e mbrëmshme konsideroj që nuk ka nevojë për breng, nuk ka nevojë për panikë të fermerët, sepse dëmet nuk janë evidente. Mundet mi dëmtu këto që kanë buar atë deri tash? Tani, shkolla e dëmtimit të bimet të ndryshme është relative mbërësisht në qëfar stadi i zen ato. Bje fjalla për shamull të pemët mund t'i ndamet më të mdha nëse ato kanë filua periudën e qitjes ose mogullimit të sythave, periudën e lulzimit që mund t'jetë evident në rrafshin e Dugazinit, do më në sa ma e vonshme të jetë paraqitja e temperaturës së ulët, ose sa ma avancume të jetë bima në drejtim të formimit të organeve gjenerative, dëmet janë më të mdha dhe kundërta. Unë flas gjithmonë në kuptimin e specializimit të ngushtë që e kam për drithrat, mendoj para së gjithash në grurin që është mbjell në vjesht dhe në para përgatitjet për mbjelljet pranverore, rreshjet të mbrëmshme nuk kanë ndikuar përderisa nuk paraqiten të tjera që jena në vëzhgim të temperatura ose në vëzhgim të bëhon të dukurive meteorologjike që mund të paraqiten në fund të këtij muaji, përkatësisht gjatë muajit prill. Po e ri përsëris edhe një herë, temperaturat e ulta të prillit mund të jenë shumë më të dëmshme në raport me ato që ka ndodhur mbrëmë.